Qyteti i Shkodrës nuk i ndahet asnjëherë ngjarjeve të mëdha. As mbrëmjen e së premtes, tifozët kuqezdhi ashtu si në gjithë vendin edhe në Shkodër kanë festuar 3 pikët për kombëtaren shqiptare. Në rrugët e qytetit, valvit flamuri shqiptar, flamuri kuqezi, i cili më shumë shpresa do të përfaqësohet në Europiane në vitit 2016 në Francë. Festa e Shkodranëve ka nisur në orët e mbrëmjes, ku me 10 automjete janë bashkuar tifozëve kuqezi në Shkodër, një festë e liçshme që afron kombëtaren shqiptare me një ëndër, pjesëmarrën në Europianin 2016.